6, las de vinde se bun. Sot kemi dalur ku du për të papunat, pensionistët, studentët, të diplomuarit pa punë, të varfmet, të gjithat ato që kundështojnë këtë qeverisje lokale, ngritjen e tatimet dhe nepotizmi në komunë. Për të folur për nepotizmi në komunë, ftojmë Shkodran Ramadanin të diplomuar në shkencat politike i papunësuar. Qytetarë të nderuar, edhe Qilani, ashtu si dhe komunat tjera të cilat kanë shpërdoruar nga pushteti, përballet me paregullësi të mëdha në sferën e punësimit. Në konkurset për punë, ta zëmë arsim dhe shëndetësi, konkurojnë persona të kualifikuar. Mirë po, këto konkurse shpesh janë të manipuluara nga pushtetarët të cilët nuk ja duan të mirën këti vendi. Ose thëmë me mirë, e duan vetëm të mirën e tyre personale, familjare e klanore. Rjedhimisht, të mirat e tyre personale arrije në kurizin e qytetareve. Edhe nësi i përcon kushtet për të qenë idejnë për vendin e punës, do të dalin persona që do të të pengojnë që të marrësh aty vend pune. E pastaj, ata ja japin dikujt tjetër, si për shembull dajeve, agjeve, militantëve partijak e të afërmet të tjerë. Behojna! Behojna! Nuk është! Fatkeqësisht, një shembull të tillë, të paligjshëm e të pandershëm, po e jep personi që do duhet të ishte në shërbim të qytetarëve, më shumë se kushdo tjetër, kryetari i komunës së Gjilanit. Nga kashpërdorimet e pushtetit, thuajse është vërë pamundur për të fituar një vend pune ndeshmërisht. Që të marrësh një vend pune, në shumicën e rasteve duhet të njohësh ndonjë zyrtar publik, ose duhet ta kesh të familjes, ose të kesh lidhje të fuqishme interesash personale me këta zyrtar. Një tjetër mundësi për të marrë një vend pune është nëse je antar i partisë së njëjtë me kryetarin e komunës. Konkurset e punës kanë marrë karakter partijak e jo profesional. Kështu, logjikisht këtë vend pune po politizohen në bazë të ngjyrave partijake në vend se të profesionalizoheshin. Që të fitosh një vend pune duhet të shërbesh partisë e jo komunës e shtetit. Kur vendi i punës merret në këtë mënyrë, kjo i bie që tek ne kriter nuk është aftësia, por njoftësia. Që të fitohet vendi i punës nuk është kriter përvoja, por loja me këto konkurse. Në pamundësi për të gjetur vendet e punës, shumë të rinj, të aftë për punë, detyrohen që të braktisin vendin për të kërkuar fatin e tyre diku tjetër. Përderisa personave profesionist u mohohet e drejta për punë, të marrësh një diplomë, i bie që po merr një biletë për të ikur nga këtu e për të shkuar dikun ku nuk të një askush e ku të nërsohen aftësit. Aty ku nuk vlen njoftësia, por aftësia e meritokracia. Përse vazhdon kjo gjendje, i kja të rinjive, bëhet zgjidhja më e lehtë për këto probleme. Por ne nuk gozojmë të lejojmë që të rinë tanë të lëshojnë vendin. Nëse ikin ata, me vete e marrën edhe shpresën për një jetë më të mirë e më të dinjitetshme. Sfida jonë për të mposhur këto tekqija nuk është as pak e lehtë nga kriminalizimi i pushtetit, por nuk është e pamundur. Ftojmë të gjithë që secili me kapacitetet e veta të kontriboj për të shpëtuar vendin nga këta keshpërdorues. Të mos jemi pesimist të pandrejtshëm e të themi se kur do të bëhet mirë, e as optimist naiv që shpresoj në ndihmë nga jashtë duke thënë se do të bëhet mirë pa ditur se kush do ta bëj këtë. Ne refuzojmë të pranojmë se ata janë të pamposhtur. Duhet të punojmë së bashku që të luftojmë të keqen. Gjatë rrugës të cilën e kemi nisur, ne nuk duhet as të mbivlerësojmë e as të nënshmojmë pengesat drejt përmirësimit të jetës sonë. Ne nuk duhet të friksohemi nga ata që po punojnë kundër nesh. Kur ne friksohemi, pushtetarët fitojnë siguri e komoditet. Mirë, por kur ne jemi të sigurt e të vendosur në kërkesat tona, atëherë pushtetarët humbin sigurinë dhe rahatinë e tyre. Pasiguria jonë është tylla e pushtetit të tyre. Kur ne, kur mban kokën ullur të tjere të hipin në qafë, ne jemi mbledhur këtu që të ushqejmë njëri tjetërin me shpresë, kurajo dhe vendosmëri që gjërat të marrin kaje të mirë. Prandaj ka ardhur koha të ngrisim zërin për të drejtat tona dhe për të kundërshtuar ashpër këtë qeverisje lokale dhe nepotizëm. Kërkojmë që më njëherë kryetari i komunës
të largojnë nga puna bashkëshortën që ka punësuar pa konkurs dhe pa kritere profesionale. Por edhe kjo tashmë nuk mjafton, asa durheqja kryetarit të komunës dhe këty pushtetit në Gjilan. Ne kërkojmë llogaridhënie dhe të ndalet nepotizmi e keqëvërisja lokale. Ne kërkojmë që kjo të bëhet më një herë se tashmë është bërë mjaftmonë. Ju falenderit. Unë do t'i shfaqi brengat e mia si pensionist, por nuk janë vetëm të miat, po janë të gjithë pensionistëve të kësaj komunë dhe gjithë vendit, por edhe të qytetarëve. Ne pensionistët mbetëm kategori e rëndë sociale dhe ekonomike. Ata bëjnë jetë të vështirë, s'kanë sigurim shëndetësor me pagë minimale dhe kanë vështësi të madhe në mënyrën e jetës e sotme. Pensioneri me 112 euro si pension e ka më vështirë të përballoj rritjeve të tatimeve, nga se vetëm për një faturë të tatimit të rrymës dhe të obligimeve tjera komunale nuk mund t'i dalësh me krejt pagën e pensionit mujor. Rritja e tatimeve dhe taksa mbi 100%, jo rritja graduale, apo mbrojtja sociale kategorive të veçanta të pensionistëve, janë bërë të lashe të jetës në Kosovë në Gjilan. Nuk është vetëm të fishimi tatimeve dhe taksave që na bëjnë jetën të papërballueshme, por edhe janë shumë obligime tjera që dalin nga të jetuarit. Ne kemi rritje të çmimeve, laqet mjekësore, thashëm falni, për t'i blerë janë shumë shtrejt. Sigurimi social është jashtëzakonisht i dobët. Ndryshimi disa dokeve, traditave ka ndryshuar edhe perspektivën e kujdesit ndaj më të moshuarve. Ndërsa në anën tjetër, ndonëse është dobësuar për kraha komunitetit në mënyrë tradicionale dhe familjare. Institucionet sociale, publike dhe të shtetit të Kosovës janë treguar të papërgjeshme dhe nuk kanë treguar as pak kujdes për të na ndihmuar në lehtësimin e jetës sonë. Prandaj, ne i themi jo rritjes së çmimeve në mënyrë të pakontrolluar dhe i themi mjaft fillimit të krizës sociale dhe ekonomike në komunën tonë dhe në gjithë vendin. Ne jemi shumë të pakënaqur edhe me qeverisjen lokale, cila gjithnjë e më shumë po shfaqet me keq përdorim të buxhetit të komunës, me hapësira shumë të pakta për më të moshuarit, me politika as pak fillimore që rrisin mundësin për përmirësimin e jetës e pensionistit. Ne si pensionist kundërshtojmë ashpër politikat e kësaj qeverisje lokale në komunë dhe Gjilan. Gjilani është vërtet qytet i vështirë për të jetuar, qoftë për të rinjt, e veçmas edhe për pensionistët. E aq ma shumë, kur i shofum, kur nga dita në dit, kur luksi i pushtetarve përritet në mënyrë krejt të papërposhme me mundësi tona ekonomike, kurse standardi jetësori qytetarve jo vetëm se po bie, por edhe po bëhet i papërballueshëm. Me hojna, me hojna, nuk ka shtet! Me hojna, me hojna, nuk ka shtet! Qytetarë të nderuar të Gjilanit, ne televizijës Vetëvendosje e kuptojmë shumë mirë përgjegjësinë e fjalës publike. Prandaj ato që po i thom sot janë fakte me të cilat mund të balafaqohemi me secilin prej jush dhe me secilin institucion që don me vërtetue vërtetësinë e asaj që e themi. Ne publikisht po themi se kryetari komunës dhe bashkëpunëtorët e tij janë të korruptuar. Ne publikisht po themi se kemi dokumente me të cilat e vërtetojmë se Qemal Mustafa rënës dhe është gënjeshtar. Me këte mund të vërtetojmë sa herë të banë. Qytetarë të nderuar, derisa standardi i jetës së shumicës së qytetarëve po keqësohet, pushtetarët dhe njerëzit rreth tyre po pasurohen, por jo ama me të ardhurat e tyre personale. Kryetari i komunës Qemal Mustafa është njëri nga katër kryetarët më të pasur të Kosovës. Me hojna, nuk ka shtet! Në ndërkohë, 17.000 të punësuarit në industrinë e Gjilanit që prodhonin, jo vetëm për Gjilanin,
por edhe për eksport, sot po bredhin rrugëve të qytetit të pashpres për të kthyer në vendet e tyre të punës, sepse fabrikat e tyre janë shëndruar në supermarkete dhe në kafeteri nga të cilat kanë përfituar vetëm pushtetarët, por jo edhe qytetarët e komunës e Gjilanit. Me problemin e papunësies nuk po ballafaqohen familjarët e kryetarit të komunës dhe bashkëpunëtorëve të tij. Vetëm gjatë ditëve të fundit, pa konkurset, pa kualifikuar dhe pa fije turpi, duke quajtur të lishme, e ka punësuar bashkëshortën. Pak ma parë kunatën, vllaun, motrën, dhëndrën dhe ko tjetër jo. E kërkojmë me njëherë të ndërpritet kjo praktike punësimit pa konkurs dhe me lidhje dhe me korrupsion, për ndryshe, mira të kualifikuar, mira me fakultet që sillen rrugëve e të cilët të vetëm shpresë e kanë varë në fitimin e vizave për të dalë jashtë, një ditë do të ju vije fundi i këtij durimi. Behojna! Behojna! Nuk ka shtet! Behojna! Behojna! Nuk ka shtet! Ndodhë që në metër, një metër asfalt në këtë komunë të kushtojnë 213 euro, kurse asfalti të jetë hiç më i trashë se 1 cm. Nëse nuk besoni, shkoni mbatni në rrugën që e keni vetëm 200 metra nga këtu në rrugën e Gjinaldhve. Asfalti është vetëm 1 cm i trashë dhe jetë gjatësia ati është vetëm 2 muaj. Hajnia nuk ka brina, kjo është hajni. Me hajna, me hajna, nuk ka shtet, me hajna, me hajna. Pytni qytetarët e Zhegrës, Cërnicës, Presolcit, Livoqve dhe fshatrave tjera se a kanë ujë në ujësiecet për të cilat nga buxheti janë shpenzuar 100 mijëra euro. Asë një pik ujë dhe paret kanë shkuar. Prandaj, kjo është hajni e kulluar. Tenderet e fryer janë pesfishuar. Deri sa në vitin 2009, për mirëmbajtjen teknike të objekteve të komunës, janë paguar 60.000 euro, vetëm 2 vite më vonë është dorë të ipen 300.000 euro. Ne të na tregojnë pse janë është ky shtrejtim aq i madh. Ku është rrit standardi 500% ose janë rritur të ardhurat e këtyre njerëzve 500%. Po ndodh shpesh të nderuar qytetar që edhe punë të pakryera të evidentohen se të kryera e ndonjëherë ndonjë punë që kryhet të llogaritet 5 herë dhe 5 herë të paguhet për të njëjtën që një herë kanë kryer. Ndodh që për pastrimin e objekteve të komunës dhe për sigurimin fizik të tyre dhe të disa shkollave, komuna Gjilanit vetëm gjatë vitit të kaluar të shpenzoj 770.000 euro. 770.000 euro. Kjo është shumë maramense. Dhe a din që ka ndodhe tjetër në komunën e Gjilanit, që një cilindër për stadiumin e qytetit të kushtoj hiq ma pak se 9.654 euro. Për një dritë vezulluese mbi xhipin e kryetarit komunës të kushtojnë 3.000 euro. Dhe kësi çmime maramense për të cilat ju nuk jeni të informuar ka me ju folë me ditë të tëra. Prandaj, hojnat duhet të shkojnë atje ku e kanë vendin. Përveç ke shpërdorimit të buxhetit i cili nuk po ju del, sepse kryetari komunës vetëm për një vetë për mëndër dhe shërbime me 4-5 bashkëpunëtorët e ty e ka hargjue 1.5 milioni euro, kurse për rroga dhe me ditje rrëdhë 200.000 eurove. Pra ndaj, po për kesh përdorin edhe pronat e paluqme të komunës. Pas privatizimeve të famshme me të cilat na premtonin punë e investime, tash kanë filluar t'i privatizojnë e t'i shesin edhe ato pak pronat të komunës. Ajo pronat e ish kadastri e cila e është dhënë një vendosit të ti të cilit aja ka 80.000 euro borç që ka shkuar në emër të partneritetit publiko-privat, tani po përgaditet që t'i shitet e tëra dikuj dhe të bëhet partneritet privato-privat. Dhe kësi rast e kemi shumë. Kryetari komunës me bashkëpunëtorët e ti i ka dhënë vetit të drejt edhe të falë tokat komunës
pa asni procedur, sigur të ishte tokë që ja kalon babaj. E kemi rastin e dheut bardh, ku ai pa asni procedur, i fal 15 euro dhe edhe këte e quan të lishme. E quan të lishme sepse të ne drejtësia s'po funksionon, gjykata dhe prokurorit, tanë kohën po e kalojnë në hetime dhe asni her të bëjnë edhe një hap që ata kesh përdorues dhe shkeles të ligjit të i qojnë atje ku e kanë vendin. Hajnat burë! Hajnat burë! Hajnat burë! Qytetarët e Gjilanit janë treguar më të disiplinuarit në pagesën e tatimeve dhe taksave. Dhe ne dim që shteti mbahet nga tatimi dhe taksat. Ama, kur ato shumë fishohen, kur ato hypin 100%, 200%, 300%, jo për të zhvilluar komunën, ma shumë pare për dorka e dreka që asniherë nuk i nalin dhe 500 euro në dite është çmimi më i vogël që ju kushton këtyre komunarve të korruptuar për t'i gopur do të thot ato dëshirat e tyre të ulta. Ne në Gjilan jemi të disiplinuar edhe për t'i paguar edhe obligime tjera. Mirë po, kryetari komunës, bashkë me kuvendarët, ka marë vendim antiligjor që të i kushzoj qytetarët me shërbime për t'i paguar shërbimet kompanive publike që tani janë bërë private. Dhe këte nuk e kanë bërë për t'ju ndihmuar kompanive, po për shkak interesave të tyre që i kanë në ato kompani gjatë privatizimit të tyre, si që është me higjienoteknikën, ku kryetari tërkohën ka qenë i zhytër në to, dhe për to duhet të e blogari para jësh. Qytetarë të nderuar, se përgjegjësia mungon tërësisht, po e u ilustrojmë me 2-3 shembuj. Jetë gjatësia e asfaltit, i cila dikur ka qenë 20 vite, tani është shkurtuar në 2-3 muaj. Ju e dini, asfalti shtrohet në nëntor, kurse një janar e keni të prishur, për shkak se po e vjedhin një pjesë të asfaltit. Dhe asfalti që do duhet të ishte së paku 10 cm i trash, tani është hollua dhe ka merë vetëm 1 cm. Ku janë paret e qytetarve që po kesh përdorën e për të cilat askur s'pe e blogari? Dhe po e përmendi vetëm një konstatim të auditorit të përgjithshëm nga shumë të tillë të cilat flasin për kesh përdorime. Në fund të vitit 2010 nuk janë kthyer në thesar 31.233 euro të mbetura në llogari të paautorizuara. Do thot ato fare kërkush se din ku janë. Edhe ka edhe shumë tjera. Nejtin vet 35.000 euro janë morë pej teatrit për me i paguar disa kompanive kështë e borgjet, po kërku nuk dëshmohë që atyre kompanive ju kena mbet borgjë. Prandaj qytetarë të nderuar, durimit po i vje fundi. Ne jemi sot këtu që të vabëj me dije ju se këta pushtetar po ju rajnë dhe po ju vjedhe dhe durimit vërtet duhet t'i vije fundi dhe ne kërkojmë që ata të përgjigjen para organeve të drejtësis dhe ta marrin dënimin e merituar sepse dorëheqja nuk mjafton. Ne nuk do të lejojmë që ata nesër të shkojnë me pasurinë e vjedhur të jetojnë rahat diku në për shtëpitë e tyre. Ne do të takohemi prap sa herë të ketë nevoja dhe do t'ju njoftojmë por me argumente për kesh përdorimet që po i bojnë këta pushtetar të korruptuar të cilët kanë ardhë me votat të vjedhura dhe hajnien po e vazhdojnë derin fond. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj masive dhe ju garantoj që vazhdimisht për mes konferencave tona me shkrim për mes aksioneve, për mes protestave, do t'jo njoftojmë për të gjitha të këqijat që po ju vinë, ju dhe ne bashkë
nga këta pushtetarë të papërgjeshëm. Tani i lusk të gjithë këta që kanë parola në dorë dhe të tjerët që dojnë me i shoqërue që ato t'i lonë para zyrës sekretarit të komunës. Ju falënderit shumë dhe miru pafshim në protestat tona të ardhshme.